Janë thyrë shkëmbit mbi fshatin Shqipkovisët e Tovës, të cilët kanë qenë rrezik i përhershëm për banorët e këtij fshati. Njëkohësisht edhe gjatë rreshjeve kanë bllokuar rrugën Shqipkovicë-Brodec-Veshall-Bozovc. Në vendngjarje thyrjen e shkëmbive kanë ndjekur ministri i Mbrojtjes Zoran Julevski dhe zëvendësi i tij Bekim Maksuti. Zëvendësi Maksuti tha se këta shkëmbin kanë qenë një rrezik potencial çdo herë për banorët. Do të marrim një aktivitet për thyrjen e disa gurve, të cilët njëherit janë problematik gjithësisht ishin edhe vitin e kaluar gjatë vërshimeve, mirë po edhe si vetë. Unë sot jam këtu së bashku me përgjecin e drejtorisë për mbrojtje dhe shpëtim të rajonit të Tetovës, ku pas eksplodimit, gjithësisht pas minimit të gurve, do të bëhet edhe pastrimi i këtij tereni, i cili në kohë rreshje gjithashtu paraqet rrezik potencial për bllokimin e rrugës. Pra, ne si qeveri nuk kemi ndalur me gjitha aktivitetet për menaxhimin e situatave të tilla. Sot në të njëjtën kohë, derisa ne jemi këtu, ministri e pushtetit lokal Shirete Lezi është në një takim me UNDP-n për ndërtimin e disa digave në rajonin e Tetovës, gjithsesi në rrjedhën e lumit Shkumbin. Ministri i Mbrojtjes Zoran Julevski theksoi se pas vërshimeve është konstatuar se 5 shkëmbi të mëdhej janë rrezik për banorët dhe njëri është thyer më herët, ndërsa ngelen edhe 4 të cilët sot janë shkatruar. Me këtë banorët do të mund të ndjehen më të sigurt, sepse këta shkëmbinje bllokojnë rrugën kurse tjerët janë mbi fshat dhe rrezikojnë banorët, sidomos kur ka rreshje siç ishin vitin e kaluar, tha Julevski. Banorët nga anë e tyre kanë përshëndetur minimin e shkëmbive në këtë fshat, ndërsa kanë theksuar se nevojitet që të ndërtohet një ur që të zgjidhet një herë për gjithmonë ky problem. Vlerë të madhe ka që i kanë bënë këta, se ato fshatarët kur një herë ato se një herë kanë as bagjerat as kur gjo. Vlerë të madhe ka për fshatin ose për këtë rajonin që u thënë Brodeci, Veshalla, Bozovca. A mjafton vetëm thirrja e gurve? Nuk mjafton vetëm thirrja e gurve, duhet me e ndërtuar edhe një ur. Më kryesore është ura që tash ndërtohat këtu, nëse sa se kjo në mot ose në vjesht me radën i shiu i madh, prap do të bjerë vërshima. Prap rruga do të zinjet. A ma vlerë është rruga, a kje ura. Pa urë këto zbohet kurzho, momentalisht. Me këtë rast janë thyrë 4 shkëmbi të mëdhej, 2 përgjan të rrugës Shqipkovicë-Brodec dhe 2 mbi fshatin Shqipkovicë. Thyrja sipas përfaqësuesve të armatës së Maqedonisë është bërë me eksploziv. Thyrja është bërë me 20 kg eksploziv dhe është bërë minimi i brendshëm që më lehtë më pas të pastrohet, kurse rrjedhe e përoj të vazhdoj rrjedhe normale si më parë pas pastrimit. Ndryshe gjatë vërshimeve edhe të vitit të kaluar, por edhe të këtij viti, pikërisht në dalje të Shqipkovicës, ishte bllokuar rruga që çon për në fshatra të tjerë tek proi i madh që kishte sjellë me vete edhe rër, por edhe gurës të mëdhej. Rruga ishte bllokuar gjatë natës së 6 gushtit, ndërsa e njëjta ishte liruar për qarkullim në orët e hershme të mëngjesit, por rreziku për bllokim të së njëjtës ekziston çdo herë.